Njenjeriš mi varfor, je tonte me gruane ti. Një dit, gruaja e ti, e cila kishte flok shumë të gjata, e pyeti atë të blej një kreher për flokët e saja, që të rriten mirë dhe të jenë të ujdisura mirë. Njeri u ndije shumë keq dhe i tha jo. A i shpjegoj asaj se ai nuk kishte mjaft para të regulonte ripin e orës së ti i cili ishte këputur. Ajo nuk insistoi në kërkesën e saj. Njeriu shkoi të punonte dhe kaloi pranë një dyqani për orë. E shiti orën e tij të dëmtuar për një çmim shumë të ulët dhe shkoi të blej një kreher për gruan e tij. Ai erdhi në shtëpi në mbrëmje me kreherin në dorën e tij. I kaqëm t'ja jap gruas së tij. Ai u befasua kur e pa gruan e tij me një prerje flokësh shumë të shkurtër. Ajo i kishte shitur flokët e saja dhe mbante në dorën e saj një rrip të ri për orën e dorës së tij. Lotët rrodhën në të njëjtën kohë nga sytë e tyre, jo për kotësinë e veprimeve të tyre, por për dyanshmërinë e dashurisë së tyre. Morali i këtij tregimi: të duash është asgjë, të duhesh është diçka, por të duash dhe të duhesh nga ai që e don, ajo është gjithçka. Transmetohet nga Ebu Hureira, radiallahu anhu, se i dërguari, sallallahu aleyhi ve sellem, ka thënë: besimtari me iman të plot është ai që është më i sjellshmi dhe më i miri prej jush është ai që është më i miri për gratë e veta. Gjithashtu, transmetohet nga Ebu Hureira, radiallahu anhu, se i dërguari, sallallahu aleyhi ve sellem, ishte pyetur se cila është gruaja më e mirë dhe ai ishte përgjigjur: ajo që e kënaq atë kur ta shikoj, që i bindet atij kur t'i thotë diçka dhe që nuk bën diçka që ai nuk e pëlqen, sa i përket vetvetes ose pasurisë së tij. Gjithashtu transmetohet nga Abdullah ibn Amr el-Asi, radiallahu anhu, se i dërguari, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: kjo botë nuk është asgjë tjetër përveç një përjetimi i shkurtër, ndërsa gëzimi më i madh në të është një grua e mirë.